jam personi më i mirë për të diskutuar Shqiprin, për shkak se unë shërbej në një zonë të caktuar të Tiranës. Në kryesi, di që kryesia e Partisë Socialiste ka mbledhje të vazhdueshme dhe intensive periodike që analizohen këto gjëra. Unë di që gjithë se cili tashmë është në punë, pra nuk kemi ne tek pjesa që të marim, përpiqemi të dëgjojmë pa tjetër, por jemi në punë, pra unë e di shumë që kantiere pune ka në Dibër, kantiere pune ka në Shkodër, kantiere pune ka në Berat, kantiere pune ka në Vlorë, kantiere pune ka në Sarandë, kantiere pune ka në Korçersek, pra po ta shikosh e gjithë Shqipëria do të kapi kohën e umbur që i ka marrë dita e urithit. Ne kuptoj. Kjo situata që mbizotron në Partinë Demokratike ju lehtëson disi punën, besoj. Unë besoj që është disi favorizuese për ju? Jo, nuk mund ta themi këtë gjën. Jo. Muan vjen jashtëzakonisht keq për hallet që ata kanë mes vedi, por absolutisht që ju e dini shumë mirë që në një punë që duhet ta bëjmë të dy bashk, ne e bëjmë më shpejt dhe më mirë kur fillojmë dhe debatojmë në mënyrë konstruktive. Kur ne bijem dakord për gjërat që nuk do bijem dakord, por ama për gjërat e tjera ne vazhdojmë dhe punojmë. Nëse ne zihemi, unë jam i sigur që dhe kjo bisedë do ndërpritej në fjalinë e dytë dhe nuk do ta çonim deri në fund. Imagjino një projekt që e kemi marrë së bashku ku roli im duhet të jetë që të përmirësoj atë që je duke bërë ti. E kuptoj, aktualisht ju personalisht me çfarë po merreni në zonat ku ju zonat që ju mbuloni? Konkretisht, si është përditshmëria juaj? Si është përditshmëria e një deputeti Partisë Socialiste? Përditshmëria e një deputeti Partisë Socialiste është që ditën e hënë fillon me ne fillojmë analizën brenda grupit ton, pra kemi një mbledhje kryesie grupi herët në mëngjes, vazhdojmë me një mbledhje të grupit të socialist, ku marrim dhe diskutojmë të gjitha iniciativat që janë duke u diskutuar në kuvend, në komisione dhe në seancë parlamentare, dhe pastaj me një herë lëvizim, nëse nuk kemi mbledhje komisionit, sot patëm mbledhje komisionit ligjeve, kthehemi me një herë në zonat tona përkatëse. Të njëjtin që bëjmë edhe të martën, dhe të mërkurën, jemi në zonë gjithë ditën, duke përpjekur në radhë parë të dëgjojmë. Dëgjojmë banorët tanë për shqetësimet që kanë. Ndërkohë, fillojmë me strukturat e partisë, të cilat kanë qenë gjithë kohën në punë dhe ju e dëgjoni që sulmet më të mëdhaja neve i marim tek ata që do më thënë, ne i kemi quajtur patronazhist, vazhdojmë t'i quajmë patronazhist apo aktivist politik, njerëz të cilët janë të shqetësuar për cilësinë e jetës në zonën ku ata banojnë. Pra, çfarë ndodh me pleqtë e pallatit apo të fshatit apo të lagjes? Çfarë ndodh me nënat e vetmuara? Çfarë ndodh me vajzat të cilat duan të arsimohen, duan oportunitete më shumë? Pra, këta janë njerëzit të cilët janë vigjilent për të kuptuar nevojat dhe për t'i paraqitur ato nevoja në forumet e duhura. Të njëjtën pastaj mlidhemi për seancën ku duam të debatojmë politikisht ato projekte që i kemi debatuar teknikisht në komisione dhe t'i miratojmë, dhe të njëjtën dhe të premten jemi përsëri në zonat tona. Pra, kjo është puna e çdo deputetit Partisë Socialiste. Shqyr Zotit nuk kemi ne debate dhe nuk argjojmë kop duke u zënë me njëri tjetrin se shiko ma more ti vullën, jo po ti më vure bravën nga këto historirat që kanë kundështarët tanë. Dhe ndaj po them që humbasim ko për shkak se, por që nuk na pri shumë punë, sepse në fund të ditës ne i marim direkt nga qytetarët edhe pakënaqësit, edhe kërkesat e llogaris, edhe përgjegjshmërinë që duhet japim e kështu me radhë. Shumë suksese në vazhdim dhe faleminderit për prezencën në studio. Faleminderit juve për ftesën.